Të bof dita e mi, na knoqe me kongën rreth e rreth kalas. Po, po e pastroj njerëzit kalan nga qefi. Do me thonë tash të knosh edhe ti për nonën nga Elbasani. E ktheu kalan e Elbasanit në mod. Në një kështu atraksion turistik të bukur. Një pap mbun mes kalas. Mi vrojë, më shëndetim, se vini sot në qatë këtu në Agon. Channel! E, pra, si shbe e keni marrë vesh, besojë, Kris ma ka. Se në luft jemi, të më thënë luft. Jo këtu, jo këtu. Ti ku pranë, këtu. Tu rezervot. A manë të nërmanë, ja sa e Shqipëria ka një, dhe këpëton. Plasi. Po të plasi fjallat mire në Shkodrë, dhe të gjohën Krismat dhe këtu. Sa Shkodrë në rrugë një që e ka bosa Liberisha, 120 km, është lakë. Për sa orë e banë 120 km? Vojët për sa ecë. Për 100 orë, apë jo. Me 100 km në orë. Bajza ju kemi të gjungje Krisma, apo? E morët veshë i plasi? Jo, nuk e ka në matë. Plasi, plasi. Ska problem, jo të regoj ju në pas pak. Aj shumë shpërtheu pusetas, u hap kapaku do liku dhe ju. Kapaku ka 4-5 orë që rikë gjusë zivër, minon. Rikë zivër ujrave, bukër. Shpet këve një ujë, Vajza. Ajde, gocë ata qani sot. E, Vajza sot ka një melodi të re. Po dhe unë sot do t'i bje një melodie shumë të bukur. Me kolegun timet, t'ja majma saj, që ka kraun. Gati Vajza, friti. Hajde, flunza. Onza. Fal. Flunza. Onza. Se që ta e se që bë, usë morat. Jo, se që hodhën e se që pritën. Nuk e bukur. Kishtë marrë shumë mali për ju këta. Ngelemi të kë ajo për çka jemi mbledhur në kumëtonave o bukur. Një fotografi të qasit se në duhet bukur. Sot kur qikoni këtë emision të gjithë që ta duhet qasuar. Po shë zote qasuar bukur. Atere mi diruar, ka filluar fushata zgjedhore. Ka filluar që e hëngër të mërtja me gjithë fushate ku që shpiku fushatë. Ju rafë jackpoti për shtatat. Brëda, fushatës ka gjëra interesante, ka dëgjesa, ka takime, ka qarja halë, ka rrugë të reja. Prej reqyritas ose jo, tjere, tjere, tjere. U knaq populli të dëgjur rrena. Me gjitha të, unë duan në dalim një këndë vështërin tjetër të kësaj fushate. E ke vonë men, diko legi dashë, dhe ju keni vonë men, po bonë e zukur se mani menu. Vare se qfar. Gjithmon, gjatë fushatave zjedhore, ka probleme me lisa zjedhore. Emra më tepër, familje me ka 300 vetë, s'postohen 6.000 vetë, ne ikin 2.000 vetë, ne kuptona për... Përzjedhje Shqipëria bot 6 milion, sa më përzjedhje, hop, kurre prapë. Jo, pëse duhet të ndodhi kjo, shumë e shtë rëpyetjen, pëse duhet të ndodhi kjo gjëja? A, nuk e ditë, shqipa, të janë spekulime, të janë abuzime, ja, bukur. Jo, daj lachera, toli lachera, s'ka lirje, maestro Miyagi. Oke, bukur, jo, po themë që, pëse duhet kjetë të tila problemet dhe ka? Ja më sakt këtë rratë, më dhënë, ndi një pak ca rrasë që kanë... Kanë... Qekje... A me më netë në përvete... Shqipësi është gjesti... A vej më cak tuke... Njëre me në përvete... Ka bukur... Ndi një pak ca rrasë dhe notime që ka pasur me këto probleme dhe misa zjetore... Ndi një pak... Vetëm gjatë periudhës 10 mars 25 prill janë regjistruar në bashkinë e Durrësit 2186 zjedhës veprim për të cilin auditi teknicien Arman Teliti tha se përgjegjës është kryetari bashkis Vangjush Dako, pasi shifrat e lëvizjes të popullsis nuk janë natyrale. Për këta arsye, auditi i ka kërkuar KQZ-s të marë masa për të shpëtuar zgjedhjet në Durrës. Rritja e votuesve shkon për një periudhë dyjavore në 1412 votues të tjerë, duke e quar në 2186 numrin e zgjedhësve të ardhur në Durrës në më pak se 2 muaj. Rezultoni që qëndrën e votimit ja u kanë kaluar në Durrës. Jeni në gjeni apo jo? Më thënë ju votoni këtu, për të votuar. Tu më votoni. Jo, qiko të një, me Zyrë Palushi dhe janë 4 familje që ja u kanë... Kushe ka kalu? Nuk e dim, pa ndaj erdhëm që ti verifikojmë... Kurse unë, si kaluhet për shemë në Durrës, kur unë kam... Qish, no, dhe të jetën këtu. Ke legalizim, një grua atje ke... Më thënë mua... Po ka darë kazet nëmi, ta shofë qa do bëjë, qa veprimi do bëjë. Po atë ka darë të nëmi, po sa vatër në shtëpi, jam 8 gëtëvat. 8 i kam sotu. Pa pas vatër e për Vangjushin nuk të bëtë asë një vetri. Pas vatër e për Vangjushin nuk të bëtë asë një vetri. Në Kamës regjistrojt një familje me 187 votues. Të gjithë personat janë regjistruar me të njëjtin kod, ose e thëndryshe jetojnë të gjithë në të njëjtin shtëpi.
Kjo bëhet me dije nga ana e deputetit Pierin Dreu. Pra, vangjusi sa i matë që nga... U gëzum e kura muri Berlinit se tha merë dhe ureti, o ju dajtë muri Berlinit balu shalë. 2186 votues, brenda më dhënë më pak se 2 muajt, kam vajtë ke vangjusi të rinjë. O, me vangjusin, o, hiq. O, hiq varë, bukur. Një familje me 187 persona. Pra, problemet e para që hasën e Liza Zgjedhore. Pjell tjetëri, kur s'bën seks të sigur do pjellë, është qinë është... Unë kam halli si i ka rritë, se për të votue, si i ka rritë gjithë të kalemojnë. Si i ka rritë, si i ka ardhëm të ditë që të votojnë. Se me këto ndima sociale që janë... Problemi është këture, ore, po pse duhet këtë që probleme në Liza Zgjedhore? Pse akoma ka një munges database të sakt të gjithë qytetarëve që duhet dhe duhet të votojnë? Koleg më naiv se kjo s'ka pas jeti. Li Qulano, i vje... Po qatë një vësi, si, se më habit kjo mënyra, si i Qulano, ku pëton Saj miri, genti e tjera, tjera, tjera. Shkojnë, votojnë, të se duhet. E ke pati si është kandidati si kamionist me cigare e ku? Qa do bëja i? E, nëse gjithësit, të kemi vetë në pas pak se... Mërtet duhet ta diskutojnë këtë punë. Pse e s'duhet kjetë lisa e mërojët sajta gjanëm? Po me urën që patën gjanëm? Mos ma ngrini gjakun, mos ma lini kësa e radhë pa i vjetë gjedhjet. Jo, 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 Të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.